Ilir Bajri, një personajë njohur për drejtësin shqiptare, u ekstradua në Itali për të shlyer një dëni me 5 vite e 6 mojë burg për prostitucion. A ju vunë pranga në vidin 2018 si pjeset ashtu quajturit grupi i Bajrave në Shkoder, ku dëshua për disa krime edhe në të shkuarën. Prokuroria akuzon të bajrin dhe personat të tjerë se ishin të përshirë në gjobë vënje e lotarit të palishme dhe trukim deshjesh, por pas disa muaj është pak dërgoj qështje në prokurorin e shkodrës me argumentin se ata nuk ishin grup kriminal. Ilir Bajri u dënua përfundimisht me një vit e gjasht muaj burg të kësa prist e ekstradimi në ambjente e paraburgimit. Si pas të dënave të dërguar nga italianët, Bajri është dënua në djetor të 2010-ës për akuzën e prostitucionit dhe falsifikimit të dokumenteve.